Beteja mas opozitës dhe e majorancës është zhvendosur në shkodër. E tek se debati për më shumë se një muaj është bërë virtualisht për në këtë bashki, këtë të hënë, dy forca po përbalen dhe me institucionet. Prefekti Shkodrës pavarësisht se e Valdrin Pietri, i zjedhur se i kryetari i bashkisë Shkodrës nga zjedhet e 30 qërëshorit dhe adorheqen, që Skmilja ka thirur mbledhin për konstituimin e këshilit bashkjak e cila që të zhvillua. Ky vendim është kundërshtuar nga Partia Demokratike, cila e ka quajtur antikushtetues dhe një manovër për të uzurpuar Bashkinë e Shkodrës. Partia Demokratike Dega Shkodër, së bashku me partitë tjera në opozit, ka nisur një protest marshimi nga prefektura drejt universitetit, vendi ku po zhvullohej mbledhja dhe janë shprehur se do ta pamundësojnë atë. Ndërkohë nga ana tjetër në rend të ditës së kësaj mbledhjeje, ishte edhe njohja e kryetarit të ri nga zgjedhjet e 30 qershorit, por pjetëri pas akuzave për fshekje të dënimit të marrë në Itali është tërhequr nga marrë e dhe tyres. Valdrin Pjetëri është akuzuar nga Partia Demokratike se ka fshehur një dënim të marrë në Itali në vitin 2003. Partia Demokratike publikoa një dokument ku si pas tyre provohet se Pjetëri ka qëni dënuar në shtetin fshi një vitin 2003 me gjitha të Kjo nuk ka penguar të jetë pjesë administratës o demokratëve në qeverin e berishës e më pas në partinë socialiste. Nërko, Shkodra të ashmo është me një këshill të ri bashkjak. Brisil Kadija, pas dhe pas propozimit dhe mbështetet së madhe që kishtë e në partinë socialiste, është kryetarja re e këshillit. Ajo pas zjedhjeve ka thënë se do të bëjë oponens dhe për ata që janë jashtë bashkis duke nënkuptuar opoziton. Duhet të falen... Duhet të falenderoj partinë socialiste, të gjithë deputetet dhe ataj që na kanë bështetur, ju të gjithë duhet të bëni dhe oponens për atë pjesë që kanë betur jashtë. Unë u falenderoj të gjithëve dhe u garantoj se do të zbatoj regulorin e këshilit dhe do t'jeme pa anshme u shprej ka dhije në fjalimin e saj.